Të nderuar miq, ne ndodhemi tashmë në teatrin më të ri. Për ju korçar, për ju shqiptar. Shikojmë ne këtu kemi. Edhe për mua është era e parë. Ndodhen të gjitha fotografitë nga artistët tanë korçar. Nga të gjitha dramat edhe aktiviteteve që ata kanë zhvilluar në jetën e tyre artistike. Pra të nderuar miq, në këtë guhitë që ne kemi nisur këto ditë, mësuam që sot do të jetë një mbremi poetike. Është një knajsi që në korçën tonë po gjejmë një zhvillim aktivitetesh të mëdha. Për ne është një knajsi sepse sot do të njohim një libër të ri. Kush është autori dhe cilët janë ata që do të marrin pjesë, që do të interpretojnë poezitë e këtij libri. Ne do të shikojmë më në brendësi, vazhdojmë për më tej. Nderuar miq, ne këtu kemi librin më të ri, që do të interpretojt sot Artur Ball, Qyteti Tjetër. Çfarë ka dashur autorit të shprejnë në këtë dhe çfarë do të gjojmë sot në recitimi me këtë do të mësojmë nga një starë që do të interpretojt, por edhe nga vetë autorit, të që ne vazhdojmë. Sa më të bukur të mbrëmje, poezit e librit, Qyteti Tjetër, do të përcillen nga aktorët e mirë njohur. Ylka Mujo, Emma Andrea, Sokol Angeli, Zamira Kita, Ligora Shriza. Që qytet tjetër pati fat, që tjetër vënd lindje, të mbulohet me kaq shumë dëshuri, serenata dhe vargje, male dhimbje, kurqa ime, si që bate fatin ti. Prej fënive të në të bukur, bijetër, prej të zgjedhurve të rallë, si askun tjetër. Por, qëfar ndodh me bite tu, kur vjen një qast, që të lëne i kënë largë, ku do në botë, për ty malit, për të djegur pjeqë më pas, dhe pa ty që të mësohen, është e kotë. Apo ndodhë që bite tu, si dje dhe sot, je ti vetë që të gjithë si mba ndotë. Ndo shta je si e luja, që s'mund të thegëve të mbaj vetë gjithë të nektarë, por një pjesë u angarkon bi këra bletëve, dhe si bletët, i njësë bitë botës mbarë, në gjithë tokat e njërzisë, në gjdo vendë, të shpërndajnë hiri, emri, mjaltin tëndë. Mos të shpirtit tëndë të ndriturit ylberë, nuk i nëzët dotë që t'i gjithë veç një qijel për t'u djegur, nda i kërkojnë qijet të tjerë dhe kërkojnë për t'u shuar tjetër djelë. Apo ndoshta, as ti vetë shpirtin tëndë hynorë, viganë, nuk kupton pse për t'sjallë gjithë fundë, e ndanë. Korqa ime, zemra ime, qfat që ty t'pata nënë, që krenari që jam ju të birë, që lumë të ri që linda aty ku dhe do të vdes, në preherin tëndë, që mrekulli që për ty qaj e qesh me zemër, vargje thure këndoj këngë, dhe stëllë do të për asë gjë dhe për asë këndë. Unë kurës të vejoha me ty poezi. Të vejuarit nuk bëjmë ndarit të gjata. O me bukurën dhe të njohurat që pata. Se herë pas herë, rrim larkë unë ti. Me zhurmës të ditëve, shpesht ka përruar. Por sa herë që këthejmë dhe kratit tua, sërish si dashurin e partë të dua. Edhe falit për lutëm i pënduar, të smërmëri, se si e si vajzat, po si, vajzat, kur nuk të falin haresëm, ti bujarë jam kuptëm, ma ndjenë pëndesëm, dhe s'mu blatis, ti si e si vajzat, po si. Thank you.
diku ullë. Diku. Në fund të kaldrumit, ku shtrihej fëmijëria, pas një dere të rënda, vlije, në brëndë. Me një fletore të kyrësh në duar dhe zemër të drithërëvur, kam puthur një shoqen tim. Ishte puthja e parë. E para fare puthje dashurie në faqe dhe shpejt më pas të këcepi i buzës. Më bënë fistonin e lakuar, që kishë qënë gjërët qast, për të bukur në buzën e saj, sinor i prisht virgjërie. O Perëndi, o Perëndi që për flak e bukur a deri të kësut. Për unë e gjamiu, kujtova mos ishte për skuqja ime pas juruar në sytë e saj, ndaj dhe më vartu për vëllon. Pas të qëllë i shkundi i vit, nata mbajti frymë, dhe heshtu u shkrinë muret prej avullit. Edhe hanë të shikte zgjati krypët, dërsa unë mbytesha në sytë e saj të bukur, në sytë e saj po thuajse prej fëmije. Sa kohë kesh që vërtitesh në nevdekur, rrëth topës, si kur jetë në lëpë. Dhe mbartë me vete, vargëmale dhimjesh, kumnera shtepsie, kodra shprese që treten, në rrëth trishtimi e pritjeje pa fund. Hënes beht, balërgjend, je gjallë, si e vdekur, ti, sy i bukur i qjellit të mbrëmjes, që drit e ma gjip i kon. Oh, ti muzat veç u shqen, e mes muza shëron, edhe ndër vargje poetesh, ri kretu. Të gjitha ato që i pëndashur në zemër, si meteorë kanë ndritur qiejt të shpirtit tim, si meteorë në fluturim, që me lëndën qiellore të ndjenjave fërkuar, janë djegur madhërishëm dhe janë kthyer në pluhur hyjnor të ndritshëm. Sot, në qetësinë e mesu burrisë, duke sikur s'ka mbetur shenja më prej zjarreve të bukur të dikurshëm. Por oh, pa pritur hera herës, ndjej si qiejt e shpirtit gërvishten e përloten nga i pluhur meteorik, që kur së mbet e asë shduket, por veç ende diku edhe lëvis prej erreve kosmike të kujtimeve. Me vargje nga vëllimi i poetik qyteti tjetër i autorit korçar Artur Balli. Faleminderit shumë për shpirtin e këtij. Dhe do të vazhdoj sërish me emocionet që t'jep poezia. Drejt Korfuzit mora rrugët unë një ditë, nënt muzat të kërkoja, Perëndit. Përmes kushtesh të pallatit Akilion, gjenairet magji plot të delit jon, që ti merja me të mirë, ti bëja mirë. Të kërkoja hirë, magjie dhe bekim, për të djegur shpirtin tim vargje shlirike, që të më falnin eliksirin frëmëzim. Edhe i pash muzat, të nëndë, super gjitur, ishin gra, me hirë qjellon, mërmer skalitur. O, që mash që ish, mitik, forma shminore, magji trajta është të përsosura febrora. Edhe i preka dore e zemër të rizruar, edhe fjallu thasht të ëmbla. Por më kot, i ma gjetur për një qast t'i shaharuar që mërmeri as dë gjon dhe as fletë tot. Zdisa ndër nga pra në tyre i mahnitur, kur mu hap një por të ëmbre krejt pa kritur. Edhe shkela ku nuk i shkerur kur njeri, një prak mit
ditësh e legjenda është plot lavdi, edhe u gjenda i rrethuar befasisht nga gjithë muzat që në dhasha ishin zhëruar dhe vëzonin dukë më parë mbërësisht një motiv shumë të lasht e të gëzuar. Valen e ishte terpsihori këmbëlehta, edhe gjithonina pasen ishtin që të teta, e u terpi me imazhin aq të brisht, fmynë të flautin hynor e të dyfisht. Pak më tej, Homeri i mjeri edhe syshuar, që si shihte muzat dot, përveç i ndjente, i përlute i gjumëzuar, përgjëruar, të ndimonin që i ljadën të rëfente. Pastaj, muzat u shkëmoqën një nga një, u bënë plurë dhe nuk ishin dhasha ma, edhe më pikseshin me mërë mbi pjedestal, ndërsa unë do të pamundur që t'indan, u thërisja gjerë në dhimbje të shpëruar, mos u bëni prapë statuja, prisni pak, mos me ikni ju ka shpejt pa më dëgjuar, pse ka mardhur veç për ju që nga është nërë. Vetëm njëra su largua nga ato, me dashura, kërnesha e ato, busqeshur, tim zisht, në synta, dhe fjalet prej orakulli më tha. Forma jonë në mërmeren kërësuar është vetëm fantazi, e skulptorit fantazi, hiret tonë a gjenden tretur në qdo grua, muza, si jam që tjetër, veç dëshuri. Fikë ëndre, hapa sytë lutëruar, që misterin ashtë të lashtë kisha përtuar. Zdo më duajnë në përfuz të vjen më, edhe muza të titërisja një nga një. Me refrenin për mbi buz, çdo muz është grua, lash palatin a filionat të përtej, dhe saher muzat, li vargje kur ti dua, e di mirë kur ti kërkoj, e ku ti gjeki.
një puthje sa kushton. Qofte lehtë si përshprim, a përshqitim në mision. A mos ndoshta dhe më thuash, sa kushton një përqafim prej njëriu të adoruar. Një busqeshje, një vështrim, një qeshur me ditë zemër, sa kushton, ma të vedot. Po një mandh që të shkrin shpirtin dhe mbisy të ti këtu lot. Këmë nduar një herë ato ëndra që të qojnë, për të i dyrsh që të jetas në hapkur, sa kushton. Po të bukurat kujtime që ndërvite mblodhe ti, dhe për shpirtin vjen një ditë që të bëhen pasuri. O njëri, është mirë të vëshërë, e të kujtosh, herë, se në jetë, i kemi falës, gjëllat në më tepë. Kur isha i ri, mendimet për vajza si rëken, kuqesh, mizëri, për mbytnin e përflaknin magjishëm lëndinë me shpirtin tim të gjithë. Tani, ajo lëndinë mbulhohet krejt prej grunja shtërënda kaliberve dhe më të butë e kare beshin për bitë. Dhe më të rrallë i ka zjarët për sëllurës. Dhe të largë të eftë. Veç një herë, pa pritur e rastësisht. Lulkuqet të vetmora, shfaqin aty këtu sërish. Dhe pran kallënive të pjekur e serios, por skuqen gjithë tu për drojë, mrakullisht. Ato lule për një qast, zemër e shpirt me të lidhrojnë, e relikt e imazhe shtëm në rinje. Por shpejt, më pas më trambin keqë, e më lëndojnë, duke më kujtuar djelëzisht, se sa shumë zjarët e dikush me këtë digjesh i madhërisht, mrekullisht, dash më janë ftohur e shukur. Por Bethes, shpirti pëshpërit e thotë, të vërtetën e madhe të pashkruar e të vjetër sa kjo botë. Zjarët që në shpirt shuan, nuk janë zjarët të vdekur, jo, nuk janë. Se në rënjit e flakve fshehur, mbeten për herë thëngjit e mbuluar, gjithë një, gjysëm këndeshë. I miri i ngjysh, kishë i kalë të bardhë, në fshata i rinte me kalin e vetë, pe arit atyre, unë që ndroje me javë, i mëgjysh, dimronte me ne në qytetë. Në darkë, pran vatrës të ullur kërshli, ne rinim gjerë gjumi në bisyna të rëkiste. Unë, futje në zirje pëtate në hi, i mëgjysh me nduar, ty më lullë e dëltiste. Më duhet të shkoj, thoshte, për druhë në Korije. Po ti, biri gjyshit, me mua të vish. E kam në sëpat të vogël, ta shpije ti bëj për ty më rëngozi një bisht. Dhe shkonim që herë, me qyshin dhe kalin, Korijes, birbili ku shkrije se qari. Unë kalit, im baje në dorë kapistalin, im gjysh. Mërmëriste që kënë fshatari. Pas zojsh, me lastiqen duar vrapoja dhe shenju merja bidegen në plep. Kër ndodhë të ndonjerim për dhe të rëzoja, pështrim zëmër dridhu i vijem visqet. Po si nuk u tret do të nga koha këj malë për ditët e kartër ku ishe fëmi. Bërën kësh vitej që gjyshi së shtë qanë dhe kalli bardhë dhe qupën e di. Më vonë,
kuptova se ditët e kaltra në rënjët e zemrës kanë bërë fole, dhe zogu shtektu si malit me flatra, s'harun hera herës të bi atje. Beharit në fshat, për shto vit, unë vi, me miqe më shok, a hengje bi plot, veç ditët me qyshin dhe kalin e ti, sa të që i kërkoj e kërkoj, si që i tot. Se faqet e gjallë të librit të jetës, njeri u s'mund kur dyherë t'i lezoj, ndaj qyshin dhe kalin e barën të ti, në ëndër më dhuar veç presti të kojë. Ke bërë kaqë të lemerishëm, që ikën e të lamë të gjithë. Si rri vetëm, fare vetëm, i braktisur, pa një shpresë, aty, në fund të urtësirës e ljudesë, o deti që ditëshëm. Po që më katë ke bërë të përbinëshëm, që retë me gjithë shira u arratisën qjellit tëndë, dhe rëketë ndërruan udhë, e shkuam të derdhen në një tjetër vënd. Edhe burimet, më mirë pranuam të vdesin shkretëtirës, të thahen në damarët e saj të pajet, se sa të njomim buzët e tua të zhuritura dhe të qara prej krimës. Po qisha i malkin bibliki pa dëgjuar, që bëri jetën të arratiste të të merruar, duke marrë me vete i gjithë që kishë, peshqë dhe zoqë, edhe lullë dhe insekte, pa të lëmë asë një gjë të gjallë, asë edhe një algë të vetme. Pastaj, erdhi vdekja, me një gëzim triumfin bisy, ktheu në krip të gjithë shterpësinë e saj dhe e treti në ty. Por, vetëm ai, lumi Jordanë, në dashuri fatale krejt i verbuar, kur nuk ndëroj rrugë, nuk u largua, por, pa e kuptuar, përjetësisht, derdhet e vdes në brigjet të tua. Gënjeshtër është një biberon. Gënjeshtër një prezervativ. Të gënjeshtra këpucët të vdekurit, të gënjeshtër plumbat në një film. Dordolecin arë gënjeshtër, karemin një gënjeshtër tjetër. Gënjeshtër rujku prej pëllushi, dhe elbra lepurushi. Buzët dhe gjinë në botoks, gënjeshtër. Gënjeshtër vazhjet e përkthyera në Google Translator. E gënjeshtër të kanë nga e zogut në kafas, nuk është kanë, është marazë. I gënjeshtër gjumi gjarëprit, edhe loti krokodilit. I gënjeshtër djeli dimrit, edhe dëbora e pririt. Edhe puthja mund tjetë e gënjeshtër si e judës. Edhe loti që këputet edhe në ndritësi vërtet në cepë të buzës. Gënjim hera herës burat, gjithkohës gënjim partit. Edhe klerikët gënjim, edhe qeverit. E bukura gënjeshtër, e ndyra gënjeshtër, shpëtimtarja gënjeshtër, është gënjyësja gënjeshtër, gënjeshtra që shpëton jetë, gënjeshtra që rënon dashuri, gënjeshtra që duket e vërtet, gënjeshtra që fshet rasti, gënjeshtra e barë, gënjeshtra hata, gënjeshtra idiote, gënjeshtra shaka, gënjeshtra e pafajë, gënjeshtra idilike, gënjeshtra naive, gënjeshtra biblike. Nëse bota pa gënjeshtra, do kishtë qenë me mirë, unë këtë të them nuk di. Veç kam frikë mos pa gënjeshtrë, do kish bota më pak ngjyra, më pak zjarë, më pak shpirt, me drejtë, me pastër mund t'ish, por bardhezi, miku im Artur, si thua ti? Ne kam djekin së bashkën dy serenata kërështë.
portare. Thank you.
Miq të dashur, përshëndetje. Po, ju nuk e kuptoni se sa të bukur që janë këtu. Këto e mund të shikoni. Atëherë, Zamira më sjell në skenë për të thënë dy fjalë. Po, që fjalë mund të themë unë sot? Kur këto këngëtar edhe aktor të mrekullueshëm kanë kënduar me gjishëm qindra dhe qindra fjalë të mia. Atëherë, më mbetet vetëm të them faleminderit që ishit. Faleminderit që performuat kaq bukur. Faleminderit edhe artistëve dhe profesionistëve të tjerë që janë në vendet e tyre jashtë skenës. Dhe me të gjitha, ju falenderoj ju miq të dashur që ishit sot prezent këtu për ndjeshmërinë dhe për ndërtimin të madh. Faleminderit. Dhe nisa, nisa të kërkoj të bëjë diçka të vogël. Mirë pra, ashtu si vajzat që në përgjithësi kanë një sirtar të vogël, të shtrenjtë, të komodina e dhomës tyre, ku vendosin ato gjërat e vogla, apo letrat, apo suvenire, të cilat kanë vlerën e një jetë të tërë kujtimesh. Edhe unë kam një sirtar të madh të shpirtit, në të cilën ruaj për gjithë jetën kujtimet më të çmuara. Dhe kjo mbrëmje, pa tjetër që ka një vend të mrekullueshëm atje. Faleminderit dhe një. Miq të dashur, ju bashkëdhetarë, siç e shikoni dhe kjo mbrëmje mbaroi, ishte një festë e madhe poetike, kështu që ne të dashur miq, po largohemi me mbresat nga më të mirat. Por para se të largohemi, unë do desha që të merrim pak opinione. Do të vazhdojmë së bashku të shikojmë më në brendësi të kësaj. Ktu pranë kemi Hyll Kamuja. Nga USA Alp TV, televizion qendër në New York. Do deshim disa opinione dhe deshim rreth këti aktivitetit sotën. Çfarë ka dashur autorit të thotë në gjithë këtë poezi, në gjithë këtë libër? Në pamjet parë duket është një libër lirik, me shumë dashuri brënda saj, dhe them që ndoshta e gjithë tharmi librit është që jetës duhet i marim bukurin e thjeshtë, të mos përpiqemi të kërkojmë nga jeta diçka që në pamjet parë na duket si një gjë tepër e rëndësishme, por vlera e vërtetë e jetës është vetë jeta, që të kesh mundësi ta jetosh dhe ta përjetosh jetën si të tillë dhe të marrësh çdo të jetosh çdo çast sikur të ishte çasti i fundit. Mua më pëlqen shumë poezia e Arturit. Duket si duhet i hysh thellë që të kesh mundësi ti marrësh mendimin, sepse me një leximë, dy leximë të sipërfaqshme nuk arrin të thithësh tharmin e poezisë. Çfarë mund të them tjetër? Sonte ishte një mbrëmje poetike. Të gjithë u kënaqëm, sigurisht bëm maksimumin ton të mundshëm. U munduam që të jepnim veten ton, se brenda poezisë kur poezia interpretohet ka folur vetëm për, do më thënë, ruzullin tonë këtu në Shqipëri, jo, apo dhe për diasporën lë? Flet për gjithë shka, jo flet për jetën për gjithësisht, dhe jeta nuk është vetëm e një dimensionit përcaktuar, jeta është një dimension që mund të shojmë dhe për te i kësaj që ne jetojmë, se ne nuk e dim se çfarë ndodhë, ne nuk e dim, që mos sëmë filozofi. Do deshim edhe një opinioni juaj se ne si diasporë që ndodhemi në Amerikë, mendoj se jemi pak të vakët. Ka mundësi, do me thënë, nga ju artistët edhe këta poetë, këshkrimtarët që t'jeni më pranë në diasporë, sepse sidomos ne që jemi larkë oqeanit? Unë mendoj që vetë shqiptarët që jetojnë, të gjitha trojeve, të kuptohemi, që jetojnë në jashtë teritorit të Shqipërisë. Nuk e di se sa të sensibilizuar janë për prurjet që ka nga letërsia, duke futur në këtë rast edhe poetikën, poezin. Nëse diaspora do ishte interesuar që vërtet të njife me prurjet e reja edhe me poetët tanë, shkrimtarët, artistët, sepse Shqipëria është një vënd që gjeneron shumë talente, është një vënd shumë i vogël me talente shumë të mëdhaja. Dhe për mendimin tim,
unë t'jap shumë të drejtë që diaspora vërtet është pak e vakët në përjetimin e këtyre ngjarjeve, po nuk varet vetëm nga ne që jetojmë këtu brenda. Do të thonë duhet të ketë një bashkëpunim edhe një bashkëecje, si thua, që të kemi mundësi të udhtojmë së bashku. Kjo do të ishte, nuk është nga njëra palë ose nga pala tjetër, duhet të jetë dy anshme. Atëherë fjala juaj për gjithë shqiptarët që jetojnë në Kanada edhe në Amerikë, sepse ky televizion shikohet në... Me qënë se po mjepet rasti, unë them që dashuria është arma më e butë dhe më e fortë që i bën njerëzit që të hynë brënda dimensioneve të tyre të vërteta. Duket pak si filozofike, por duke qënë fjala dashuri në mes, unë mund t'ju them që ju dua pa masë, që dashuria për ju ka qënë, është dhe do të vazhdoj tjetë, dhe do doja që të kishi mundësi, sonte, nga kjo moment, të kisha mundësi të transmitoja sa më shumë dashuri, që ju të mërnit sa më shumë dashuri për e meje, nuk e dinë se do të arritë do të që t'jap aj dashuri sa ndjej. E pra të nderuar miq bashkëdhetar, e falenderojmë aktoren e madhe Pylka Muojo, që dhe së shpeti ti jetë me më pranë nesh atje që të edhe ne ti ndjem këto emocione. Me shumë kënaqësi, gjithashtu edhe me kërkesa dhe me ekzigjenca shumë të larta, sepse eksperienca bën edhe punën e vetë dhe njeriu sa më shumë që piqet, aq më shumë kërkon nga vetja. Por ja, unë them që juve sonte me këtë mbrëmje poetike, morët një ndjesi shumë pozitive, shpirtërore, të mendimit edhe të kohës. Në emër të bashkëdhetarëve ju falenderojmë shumë për këtë momente që ju na falet. Ju falenderoj. Faleminderit. E pra të nderuar miq, bashkëdhetar, këtu pranë kemi artistën ton, ju korçar, kemi Zamira Kitën. Një nga ikonat të teatrit, sepse na bëhet qefin e korçarëve, sepse po shikojmë ndryshime, po shikojmë një punë të gjerë që të madhe që po bëhet këtu në Korçë, për ne është një kënaqësi zakonisht e madhe. Por jemi të vakët sepse nuk po mësojmë shumë. Shqyqyr që kemi atë të teatri që shikojmë pak nga e curia, nga aktivitetet. Nese në përmjet po, digitalbit dhe këtyre stacioneve tjera që mund të kapen, ndoshta satelitit. Digjo, kohën e kemi pak të kufizuar, me gjithë se ne USA Alp TV është pak më pranë Korçës, duke qenë se jemi vetë korçarë. Sigurisht. Por ne sot nuk do të flasim gjerë për këtë gjë, se do të japim mundësim për njerë tjetër, do të flasim sot. Ne të du po shikojemi pak ndryshe, sepse jam në pozicion tjetër. Sot do të flasim për autorin e një libri. Çfarë ka dashur autori të flasë në gjithë këtë? Autori sigurisht që ka shumë kapituj, edhe ka brënda ka shumë tema. A i ka hedhur në atë libër gjithë shpirtin e ti, dhe poezia e ti mbartë shumë problematika, shumë emocione, shumë mendim, edhe shumë mesaje. Pra a i i këndon jetës, i këndon dashuris, i këndon Korçës, të cilë qytetin ku a i, si që thot, kam lindur dhe do të vdes, i këndon qytetit tjetër, vëndit ku prehen të gjitha ta që ne nuk i kemi më të dashurit tanë, i këndon bukurisë natyrore, ju këndon kafshëve, ju këndon luleve, trëndafilit, pra gjithçkaje, i këndon jetës. Kjo libër fletë për përgjithësi, po, në të gjitha poezit e ti, i gjenë të gjitha këto tematikat të trajtuara, por ajo që është kryesore është në çdo poezi, edhe kur ai fletë për lulen, dhe kur ai fletë për diellin, dhe kur fletë për jetën, dhe kur fletë për vorezat, edhe për dashurin, ai ka brënda shpirtin e ti. Ka atë që jeton çdo ditë, ka atë që i mungon, ka atë që kërkon ta ketë, ka atë që ka humbur, pra ka gjithçka. Si mendoni se poezia mos ka ngelur rreth këtu, rreth jush këtu në Shqipëri dhe në diasporë, ka mbetur pak e vakët? Në fakt jo vetëm poezia, them unë, por edhe ne për shembull në Korçë, aktorët, këngëtarët, teatri kanë ngelur në Shqipëri, kanë ngelur trevat shqiptare, se diasporë, unë tani po flas duke ju referuar Amerikës, që ndoshta andej duhet bër pak më tepër që ne të jemi më pranë jush, nëpërmjet ekraneve televizive, nëpërmjet filmimeve, videove, kasetave, pse jo dhe prezencës reale atje, por përsa i takon trevave tona, Kosovë, Maqedoni, Malizi, kudo ku ka shqiptar, ne jemi të gjithë bashkë, sepse ne kemi shumë festivale në të cilat na vin apo shkojmë dhe këmbejmë eksperiencat tona dhe shfaqjet tona teatrale. Ne kemi një Koko Fest, që do të thotë Korça Comedy Festival, dhe në këtë festival vinë trupat më të mirat komedisë të vitit nga të gjitha trevat, Kosova, Maqedonia, Malizi,
pra të gjithë ata që janë shqip folës, vinë komedit që flasin shqip. Atëherë ne si televizion që kemi një vit e gjysmë, do të na jepni këtë mundësi që të kemi kontakte sa më afër që nga ato që do prodhoni ju këtu ne ti shfaqim për korçarët dhe për gjithë shqiptarët. Patjetër ne kemi shumë materiale të filmuara, të cilat janë filmuar nga digital Tring apo televizioni publik shqiptar dhe të cilat janë, është mundësia për t'u gjendur dhe ne do të jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë dhe t'ju ndihmojmë. Atëre, cila është fjala e fundit ose diçka për gjithë korçarët dhe shqiptarët që jetojnë? Unë i përshëndes të gjithë korçarët, shqiptarët në mënyrë të veçantë korçarët që jetojnë në Amerikë, ju uroj që në Amerikë dhe Kanada dhe ju uroj që të jenë sa më mirë në familjet e tyre, në punët e tyre të përditshme, të ndjejnë të realizuar, ta kenë jetën sa më të lehtë, sa më të bukur dhe të kenë krijuar edhe atje rrethin e tyre shoqëror, miqësor dhe të ndjehen sa më mirë. Sigurisht që korça do të mungojë gjithë jetën, ne jemi këtu dhe prapë kemi mallë për korçën, duke jetuar çdo ditë. Por them që e rëndësishme është që të sistemohen, të gjejnë miqtë e tyre, rrethin shoqëror, një punë të mirë, një familje të shëndetshme dhe gjithçka, jeta është kudo e bukur. Atëherë në emër të televizionit, gjithë ekipit të televizionit USAL TV dhe gjithë shqiptarëve dhe korçarëve që jeton në matë në oqeanit, ne ju falenderojmë edhe shpresojmë që të kemi një bashkëpunim. Unë ju falenderoj shumë që ma dhatë mundësin të përshëndetem me korçarët dhe shqiptarët që jetojnë në Amerikë dhe Kanada, atje ku shihet televizioni juaj. Dhe juve ju uroj shumë suksese për këtë televizion edhe punë të mbarë. Faleminderit Zamira. Faleminderit. Të nderuar miq, bashkëdhjetar, këtu pranë kemi njeriun me të cilën na dha mundësinë të shikojmë një diçka tjetër në gjithë këtë guhi që kemi bërë në korçën tonë. Kemi autorin e librit Qyteti tjetër. Pra, libri Qyteti tjetër nga shkruar nga Artur? Bali. Zoti Artur, tu jemi në televizionin USAL TV që është qendra në New York, që shikohet në Kanada edhe në gjithë Amerikën. Shqiptar. Do të ishim rreth librit tuaj, më dhe qëfar ke dashur të shprehësh në të gjithat? Qyteti tjetër është një libër me një diapazon të madh ndjesish, formash, sepse është mënyra se si unë jetoj. Unë shkruaj poezi kur ndihem. Dhe ndjesitë janë të ndryshme, në kohë të ndryshme, në situata të ndryshme, në ditë të ndryshme. Dhe në libër ka një diapazon të madh temash. Fillohet nga elegjit, në poezitë erotike, në poezitë eksistencialiste, në poezitë filozofike, edhe deri tek fabulat. Kështu që unë shkruaj atëherë kur ndihem. Dhe me qenë se një njeri në jetën e përditshme ndihet në forma ndryshme, edhe poezit ka natyra ndryshme. Gjithsesi shpirti është njësoj. Dhe me gjithë se korça e cituar nominalisht është në 2-3 poezi, jo më tepër, unë mendoj se ndihet që prezenca e korçës është brenda meje gjatë gjithë librit dhe gjatë gjithë çka që unë shkruaj. Do të them ju gjithë ideja është sepse ju jeni mbështetur te korça. Korça është gjithçka që jam unë brenda. Ky është libri i katërt, janë dy libra me poezitë, shkruar në Shqip, dhe dy tjerë janë shqiprime të romantikve anglezë, Shelley, Byron, Keats, Wordsworth, është një libër tjetër i Balada e Burgut dhe poezitë zgjedhura të Oscar Wilde-it. Sa është punuar nga ju poetë, shkrimtarët për diasporën shqiptare? Nuk të them dot. Normalisht, unë mendoj që diaspor apo njerëzit që jetojnë këtu, në mënyrë autoktone, konsumojnë të njëjtën mënyrë, dashurinë, letërsinë, të rejat, të dhimshme, apo të bukura. Kështu që unë mendoj, poezi e bukur i kalon kufitë shumë lirëshëm, sidomos sot me mënyrat e internetit edhe. Kështu që unë nuk mendoj se shkruhet veç për diasporën dhe vetëm për këtu. Në përmjet internetit, diaspora është mes nesh, dhe diaspora ka një uri dhe ka është abdetuar me gjithë shka ndo të tu shumë shpejt, kështu që unë nuk e ndaj dot. Vetëm fizikisht jemi larkë. Mendon se uarit qëllimi sot për gjithë... Po, pa tjetër, pa, unë jam jashtë zakonisht i knaqur. Performanca e aktorve ishte e shkëlqyer, unë nuk e pris një më mirë se kaqë. Kush ishte në ligimi juar, e re diasporës shqiptarë, për shqiptarët në Amerikë dhe Kanada, se qëfar duhet të bëhet nga ju shkrimtarët apo poetët
Në base nuk jam njeriu i përshtatshëm për të dhënë një përgjigje të mirë për diasporën, por gjithsesi unë mendoj, në qoftë se në Shqipëri prodhohet kulturë, art, letërsi e mirë, kjo i takon dhe diasporës, pavarësisht nga tematika. Në qoftë se ne prodhojmë lajme të mira dhe të këqija, ne jemi të gëzuar dhe të trishtuar, diaspora këto i merë dhe i konsumon në të njëjtën kohë. Unë kam shumë njerëz të afërt në diasporë, dhe ato janë kaq afër me edhe poezisë time, sa dhe miqë që kam këtu, në përmjet internetit. Kështu që unë nuk bëj ndonjë dallim, përveç se aty fizik. Korçarët e ikur për mua është janë një hemoragji, pavarësisht që ato lën mallin, ato sjellin çka më të mirë nga vendet ku jetojnë. Gjithsesi, ato nuk e dinë se çfarë munges lën te njerëzit këtu. Lën një boshllëk që nuk zvendësohet dot me asnjë gjë. Është një hemoragji që mua më dhem. Çfarë do t'ju thuash korçarëve të shqiptarëve? Atëherë do të fillojë, jo nuk është. Fillimisht do ta filloja me të gjithë ata korçarë shqiptarë që kanë qënë dikur miqtë mi, dhe unë ato dhe ju them që më ka marrë mali shumë dhe i presë të vinë sa më shpesh. Të tjerët, për sëri do t'i them që të mos kryojnë shkëputje nga vëndi i tyre, t'ju mësojnë fëmive gjuhën, lirëshëm gjuhën shqipe, dhe të t'jenë gjithë një afer me vëndin. Ne kemi afer gjithë një. Atëherë në emër të gjithë korçarëve dhe shqiptarëve, ne të falenderojmë që na kushtuat pak minuta me ne. Faleminderit ju. Por është nga ne si televizion, ishte kënaqësi sepse ne po bëjmë një guditë rreth qytetit, por gjetëm shumë aktivitete edhe ndër këto. Kjo është korça. Korça është ndryshe nga gjithçka tjetër në Shqipëri. Korça është lulja. Është avangardë e Shqipërisë. Stangele gjithjetit ju falenderojmë. I falenderoj unë. Edhe qofshi mirë. Qofshi mirë edhe ju dhe inshallah qofshim për një Sabini Sebastian. Sabini. Lord Madar is in Silvano. Kind of summer ride. Sabini. When I said it's what I'm saying in the phone. Looks like queen. Oh, never sworn që në fund javës zhvillohet një aktivitet me Serinisë dhe ne do të desha që kam përja me gjithë të format që me ndoqe, ku desha të shikojmë edhe rinia kurçare se si kalon fund javë. Rëndevar mi që ne kalojmë për të parë se si është një gjithë kjo aktivitet dhe do të ambyrë këtë bujt pra vazhdojmë për të tej. Ndërruar bashkandetarën e tashmet, si që thamë edhe më parë, ne do të dënjemi në qizë aktivitetet që ndodhe në qytet, ne kalë tremë, ne këtë prangje të vasë, do të mësojmë se që parë, do të mëshimë. Në që kemi parë, në rëpërinë në që pasimë të nësë, ku organizojmë njësë të aktivitetis, do të gjastë të lavës, ku kemi music live, organizojmë party, ditëlindje, me të ndryshme, Mi amo, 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 mi am
që është më në qytetin e Korçës. Si qëre? Shkurt Gerit. Instrumenti juaj ishte buzuku, apo keni edhe instrument tjetër të tepërt? Instrumenti që kam filluar unë karrierën e tij ka qenë kitara. Po, kitara kas apo elektrik? Kas. Do të thotë, është vega në cilën gjithë kas kam përshkruar më. Po, perfekt. Kitara juaj, nuk ka filluar dhe më të luaj nga dora juaj në qëmë? Ka qënë shtys e ndo njëri u kjetë, apo ju e kini mësuar me? Ka qënë dhe dëshira ime, ka qënë dhe dëshira baba që. Po, në pisa. Po, baba i juaj duan vetë në kitarë? Në të vishë, po. Po? Si ka... Si ka ndër të të afetë në arejtë të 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 nekoshës. Êshtë brezi, paksa, malë, të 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 instrument funksioni ta transhtroni akoma, po? Normalisht. Dhe me dhe kush është rizika juaj, do të juaj? Pa e që pasu një spesi, po? A dhe në këtë karjerë, si të rizika time, ka shumë dhe rrëma që përdojnë është muzikore, muzik reke, muzik serenata, muzik popullore. Edhe muzika që ka da të parë si nodë, i po pahon të lava, si mund të qojë, është pahon të prezentant. Si shikoni aktivitetet në Korçë të rinjë? Aktivitetet shumë në rinjë që të Korçë se se një një Korçë të shumë i bafë. Me allotime. Ako si Korçë që muzikojë normal. Cila që muzika e preferuar e gjithë në rinjë se Korçarë? Pe, ta. Muzikë preferuar në rinjë se Korçarë ka shumë. Greke, serenata, muzik orientale, se mund të qoje. Por me qita të, këtu nuk është për që i shumë rrimë muzikore. Kur është koha me e mire që është në gjithë në aktivitetin në Korçë? Koha me e mire, dhe më është sensori problemës. Por një kushë të qoje. Në zëmja në Korçarë që mirë nga jashtë. Në ishë për Amerika, për të qire, për rotë. Kush është fjalla juaj, që të rinjë në Korçarë që do dhe të Amerikanë? Fjala ime i përshëndet të krimi për qare, pare mire dhe të inë samë të përshme muzikë përshare. Sepse muzika përshare të rritur e këtu e alinë, të dojë të dojnë pas shumë kohës. E obron që ata t'i rikëtim për muzikë? Rikëtim jo, për të kene nostalgji për muzikë përshare, sepse këtu e arritur, ruajnë muzikë përshare. Tu jetuar, pa parë se se fati, në nashkanovi. Të ndërruar miqë, të ndërruar të leshikues, bashkandetarë si që shikonë, ne ke stangire gjithirë të falenderojme për gjithë të zisana edhe për kënajsi që po jemi ju sot. Të ndërruar miqë, ne këtu pranë kemi dhe një nga dretusit e muzikës dhe... Kështu falenderojme dhe juve që ma përdojme. Ej, përshëndetje. Këtu kemi e këngëtari, organizatori e shumë aktiviteteve të ndryshme që zhvillohen në Korçë, por unë mësova që... Jo vetëm për në Korçë, po... Edhe jashtë Korçës, edhe jashtë Shqipëri, edhe jashtë... Tiranë, Elbasan, po Kërdejnës, po Elbasan, gjithë të rratë e Shqipërisë. Gjithë të rratë e Shqipërisë, po, gjithë së matë. Dhe më thënë, ju jeni besar në Maliqi, që po. Ha? Besar Maliqi. Kur e kini filluar, e kini ndjerë vetën se duhet me një muzikë? Kështë është e vërteta, muzikën e kam pasur pasion që i vogël, sepse dhe babajnë dhe kam pasur muzikantë. Kam qënë shumë i vogël kërë kam njësur. Filmin që kam njësur pianot, pas në rekarimin e kohës dhe la vokalistë. E parë, dhe me thëmë, sepse janë eventet të ndryshme shumë. Edhe shqipja që kisha dhe me thëmë dhe këtë pjesën tjetër të vokalit. Edhe të kushtohë pasur më shumë. Jose... Ta stilën dhe me thamë, e kam në shpozër, sepse normalisht tani kam edhe një studio, që ati i kompozër e këtë një bëtime vetë, por i përkërë
kushtoj më shumë pjesës të vokalit për momentin, sepse jap më shumë parasi normal. Unë i shijoj pak a shumë të gjitha muzikat. Jam aty kë ky qytetar jam shumë. Serenata, ose këto të reja, normalisht edhe popullore qytetare. Aktiviteti juaj ngelet vetëm këtu në Korçë dhe në qytetet e ndryshme Shqipërisë apo dhe jashtë? Po, dhe jashtë. Normalisht këthe nga zonën greke, domethënë kam rrahur më shumë, më kam ftuar në për evente të ndryshme, në Selanikë. Normalisht nëse jam në Athinë. Normalisht tani në Treg është muzika komerciale. Mirë po, ato varet në shije, për shumë dhe shija ime është në shije të gjitha paka shumë, gjithë trevat muzikore, por shija ime me preferuar është Serenata, Grekja dhe popullore qytetare. Pa. Ati e gjej vetën, do me thëmë, ato loj këmë e muzikore. Ndërsa për këto pjesët, për të ngritur grupin, mendova që të krijoj diçka pak më ndryshe nga muzika korçare, për ta modernizuar pak, sepse normalisht gjithë muzikantët tani përshkojnë 2-3 veta e kanë numrat të bendin e madh, si më dhe quaj, të live-it. Ku janë mbështetur këngët e tua, do të thënë në gjithë repertorin juaj? Në gjithë repertorin im është mbështetur në muzika shqiptare, moderne shqiptare, Aleksandër Gjoka, Edo Makashi, gjithë këta Mati dhe repertorin e atyre artistikët, përse i Rita Prince janë tetë, në mëte që ne me ata krenokemi. Për tetë kam darë muzikantë të mi firë të krenë, sepse nuk do të para gjukoj. Metalista në përshmu të kompjuti, apo elektroniku, ka shumë filmtar që kanë darë pa para gjukoj. Dike, por një përse ka shumë këngëtarë, kanë qenë në përpare, që në përpare kanë qenë vërtet këngëtar në plot gojë këngëtar. Jo, këngëtar. Pa të nderuar mi që atërë me i falenderojmë Besarin, po me Mosarojnë, që se shpeti do të shfaqime edhe disa nga krijimet e Besarin. Po, për momentin nga përpare disa studio, me miqë në përkrakin, normalisht që bashkëpunojmë, dhe shpresoj që do të kërkoj të bëj një album. Shpresoj. Atëherë të shpresojmë edhe ne si televizion, si bashkëdhetarë që vinë. Gjithashtu ju falenderoj shumë dhe gjithë shqiptarët që ndodhen në Amerikë. I përshëndes të gjithëve dhe shpresoj që së shpejti të jenë prezente edhe atje të këndoj për bashkëdhetarë tim sepse normalisht jemi shqiptarë të gjithë edhe kudo. Atëherë ne të falenderojmë edhe unë të personalisht të falenderoj dhe në emër të gjithë teleshikuesve korçarëve dhe shqiptarëve. Gjithashtu karriera juaj të jetë gjithmonë edhe më pasur, edhe inshallah Zoti qofsh pranë nesh edhe ju. Po inshallah do Zoti realizohet kjo dëshirë sepse edhe unë kam dëshirë shumë të madhe që të performoj një live në shtetin amerikan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për shqiptarët dhe për korçarët, përshëndes të gjithë dhe uroj të kalojnë gjithmonë sa më bukur Zoti dhe kohë gjithë kudo do dhe shqiptarët. Faleminderit. Pra të nderuar miq, bashkëdhetar, si që patë edhe vetë në këtë aktivitet të rinon, qytetin tonë Kamprend, qytetin e kanjëtave të serenatave, pra ne arritu tashme në të përfundim të gjithë kujtës që ne bëhem në dhe qytetin e Korçës. Pra të nderuar miq, Mosaroni, in, out, Albania, emisioni juaj, emisioni. Jo, miru pavshim, Субтитры создавал DimaTorzok